në shkollë flasim sërish për ekonomi dhe për pastrimin e parave, një dukuri që është diskutuar shpeshherë në Shqipëri, por pa kemi parë të shkojmë për parë drejtësisë. Ka qenë pikërisht ish ministri Zoti Beqa, i cili ka nisur vitin e ri duke u paraqitur në SPAK, dyshuar për të gjitha aferat lidhur me biznese dhe emrat e njohur të showbizit. Të gjitha deri më tani, duhet themi kanë qenë në kuadrin e dyshimeve dhe hetimeve, por duhet ta theksojmë që çështja e sterilizimit u desh të paktën 3 vite SPAK-ut për të mbërritur në momentin që ne jemi sot dhe mos të quajmë një detaj të parancishëm edhe ndrimin e prokurorit të çështjes nga Zoti Dumani, po për të kuptuar pak se çfarë ndodh në terma financiar me pastrimin e parave, si kemi qenë ndër vitet vlerësuar për sa i përket kësaj dukurie të keqe korrupsioni dhe çfarë po ndodh aktualisht me Shqipërinë, cilat janë pritshmëritë për vijimin, të gjitha këto i diskutoj me Zotin Mateo Spau, ekspert ekonomie. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Tematikë që në mëngjes pak e vështirë. Hallo të vjetra. Po, alle shumë të vjetra. Alle të importuara, shpeshherë, sepse këto skemat e famshme janë skema që huazohen nga ajo shtetit. Ende sot, kryeqyteti ndërkombëtar i pastrimit të parave është Londra. E papritur. Në fakt, kjo është. Ata natyrisht përdorin skema financiare. Një vend tjetër është Liechtensteini, Zvicra, kështu me radhë. Shpeshherë janë edhe vende paraisash fiskale. Por, natyrisht që edhe Shqipëria vitet e fundit, sidomos 3-4 vitet e fundit, është mjaftueshëm me përfshirë në të gjitha raportet ndërkombëtare, në fakt, për një rritje të ndjeshme të pastrimit të parave. Natyrisht, është e vështirë që t'i japim shuma, t'i japim shifrat e caktuara, sepse është një sektor absolutisht informal, dhe pikërisht për këtë arsye ka lindur, për të fshehur para që lindin ose krijohen në mënyrë të jashtëligjshme, qoftë duke mos paguar taksat, qoftë nga personat që kanë role publike dhe zyrtare, dhe qoftë politikanët tipikisht, qoftë për para që kanë mundet të kenë një origjinë kriminale të trafiqeve kështu me radhë. Por natyrisht që pra problemi kryesor i parave të gjeneruar në këtë mënyrë është që në momentin kur duhet jepet llogari se si ke bër, krijojnë problemet dhe pasohet sekuestrimi dhe përgjegjësia penale për personat. Kështu që krijohen këto skema për pastrimin e parave. Dhe tani do të shikojmë se kush janë. Dhe jashtë tyre nuk mbeten edhe zyrtarët tanë më të lartë me sa duket. Po, natyrisht është e pritshme. Me të thënë të vërtetën, ka një aspekt që Shqipëria në vitet 90 dhe në fillimin e viteve 2000 nuk ishte as strukturat institucionale për të kontrolluar, nuk ishte një sistem. Dhe edhe faturimi në vetvete ose kuponi i famshëm nuk ishte i emetuar, sepse sistemi tatimor ishte rudimental, fillestar. Natyrisht me kalimin e viteve në mënyrë indirekte rriten kontrollet, por rriten edhe përdorimi inteligjent, smart ose furbo përsa i përket përdorimit të faturimit në këtë sens. Pra, është rritur kontrolli i shtetit, po është rritur edhe sofistikimi i fshehjes pasurisë, ta themi kështu. Dhe në këtë sens, tani sot... Një prej mënyrave është, si që Alma për shumë në prezentimin e saj dha, bashkëpunimi me personajet e showbizit shqiptar, që po, tani më po masakron paktën nga portalet. Po por unë këtu do të isha pak i kujdesshëm, sepse është e vërtetë që nga një krah këtë gjëra ndodhin dhe dihen mirë, por nga ana tjetër unë do të lija drejtësinë që të bënte punën e vet. Pra mos të bëni me emra. Por nga krahu tjetër është e domosdoshme që të tregojmë cilat janë skemat kryesore që përdoren për pastrimin e parave. Pra, një rast konkret është hapja e restoranteve të luksit, pikërisht nga personazhet e showbizit e kështu me radhë. Sepse, natyrisht, nëse ne blejmë një verë që kushton 10-15.000 lek në supermarket dhe shesim 100-150.000 lek të vjetra në restorant, në mënyrë indirekte, unë kam s'kam klient, nuk e shikon njëri, pres faturën dhe, natyrisht, verën mund t'apit dhe vetë, nuk ka rëndësi. Por elementi indirekt është që me prerjen përshëndet dhe me prerjen e faturës, natyrisht, unë legalizoj një pjesë të parave e një ta gjë vlen për pjatat dhe kështu me radhë. Pra normalisht ndodhë për restorantet e luksit, se për restorantet e thjeshta e kanë pak më të vështirë. Për prefatura ka qëtë majhë. Absolutisht, po. Një tjetër gjë që është vrejtur është rritja eksponenciale e faturave përse përket taksive. Kompanive të taksive, kështu me radhë. Kjo është një metodë mënyrë tjetër? Kjo është një metodë mënyrë tjetër, sepse naturisht
është e vështirë që ti të kontrollosh një taksi të caktuar se sa klient ka dhe sa xhiron. Por natyrisht është e vështirë përse shohim me qindra taksi, më shumë në Tiranë se New York. Jo, në fakt keqësisht, në fakt Tirana ka gjysmat e taksive të shkupit. Pra në fakt kemi shumë nevojë për taksi. Okay. Është rritur shumë nevoja, është rritur shumë trafiku, Tirana nuk ka dhe shumë rrugë, ndryshe nga Shkupi, pra ndjen dhe shikohen më shumë, por është e vërtet nga ana tjetër që është vërejtur një rritje eksponenciale faturimit. Gjë që do të thotë që sado në rritje të tjetë tregu është jo racionale kjo gjë. Pra, nuk është normale që unë pres që të kemë rritje me 20-30% të faturime nga viti në vit. Por 300-400%, jo. Pra, 10 fishim, 20 fishim, 30 fishim të faturime, tani, d'akord, por është pak e vështirë. Sepse, okay. Po këta njerëz jemi, sa do të rritet Tirana, nuk kemi bërë nga një vit nga 1 milion o 30 milion banor. Apo? Kjo bështë të pamundur. Pra, në fakt, për eduktojmë. Pastrimi i parave, një dukuri tjetër në Shqipëri që është evidentuar të paktën edhe nga qeveria, se dhe ajo shqetësohet për pastrimin e parave, dhe pse në plan të parë mund mos duket kështu, është qarkullimi i parave kesh, pagesat kesh, një tavan, për sa mund të paguajmë ne kesh, në mënyrë që ta shmangim të dukuri kriminale. Do ishte kjo një zgjidhje e një mekanizëm? Ja, shikor, naturisht po. Por, çështja është kjo që duhet parë kush janë masat. Pra, nëse ne themi që pensionistët nuk do t'i marrin lekët në zarf, por do t'i dhe në llogari bankare, po, nuk kanë... Do t'i një kart bankare, po, që kjo okay, është... Po, është e vërtet t'i rrit masën, jo të keshit, por të pjesës që del në... Pa, por nuk janë pensionistët ata që... Po pastrojnë para. Po pastrojnë para. Maksimumi për shpenzojnë pensionin për blerjet bazë. Janë të tjerë njerëz që pastrojnë para. Çështja është vetë kuptoj. Ne në Shqipëri kemi një situatë shumë të veçantë. Dhe është një situatë e cila shkatron rregullat e ekonomisë. Pse? Sepse normalisht, kur rriten normat e interesit për kreditimin, si që ka vendosur Banka e Shqipërisë për ulljen e inflacionit, marrë e kredis në bank të kushton më shumë. Dhe ti, qoftë familje, qoftë biznes, ti jesh, kur kredia të kushton më shumë, ke tendencën të marrësh më pak kredi. Sepse me zi po paguan kredit ekzistuese. Kurse ne, në Shqipëri, ndodhë që rritet kreditimi, sidomos përse i përket ndërtimit, edhe kur kredia bëhet me shtrenjtë. Dhe kjo është kundër rregullave të ekonomisë. Dhe kjo ndodhë, po ndodhë në 3-4 vitet e fundit. Dhe nuk ka shpegimet të tjera për tej hyrjes paras informale në sistem. Që do të thotë që unë i kam të gjitha parat për të investuar, por këto janë informale, atëre marrë një kredit. Kredia kushton shumë, e të shërënësi ka kjo parat i kam, do paguaj kredinu. Dhe duke paguar kredin, në mënyrë indirekte, unë justifikoj hyrjen e paras në sistem. Banka nuk ka faj, sepse banka intereson që t'japi një kredi. Ti je i rregullt, mundet të kesh një biznes që faturon, pra justifikon edhe të ardhurat, një dyqan, një diçka për të paguar kredin, dhe në këtë sens, ja që... Po ja, edhe notarët bëjnë bashkëpunëtor, duhet ta themi, nëse s'është kjo metoda që Mateo po na tregon, nga ana tjetër ka shumë raste që justifikimin e burimit të ardhurave e bëjnë në bashkëpunim me notarët. Kjo është një gjë, në fakt profesionet e lira në vetvete, në të gjithë botën, janë vështirësisht të kontrolluashme. Pse? Sepse nëse ti hap një supermarket, importon një shishe qumësht, shet një shishe qumësh, pra një faturë hyrëse, një faturë dalëse, nuk ke çfarë të bësh në këtë gjë. Pra nuk ka hapësirë. E qartë. Ndërkohë që kur ti jep një shërbim punën tënde, duke filluar nga hidrauliku, tek avokati, tek një ekonomist i caktuar, tek një notar, e kështu me radhë. 169 profesionet lira, a janë aqë në punë? 169 profesionet lira, duke dhe në punën të ndë është e vështirë kontroli, sepse nuk ka faturë hyrëse dhe darë, ka autofaturë, pra ti autocertifikon punën të ndë. A ke punuar, a s'ke punuar, është e vështirë dhe të kontrolosh. Pra, në këtë sens, kjo është një metodë tjetër dhe është një metodë në fakt që është në thelb problematike e timi në të gjithë Europën. Policia financiare në Itali në fillimin e viteve 90 shkonte në lavanderit ku pecetat që ishin stof të restoranteve shkonin dhe lashin dhe numëronte sa kishte për të kontrolluar sasinë e klientëve. Dhe nëse restorantet e caktuara
faturoni një shifër të caktuar që lidhej me numrin me paga shumë investigimi pa parë. Jo, sepse kanë filluar me pecetat që nuk janë më stof, por janë nga këto që ndrohen ose i dhe poshtë, një përdorimshëm. Për restorante normale, për restorante të luksit janë akoma stof. Po, e vërtetë është. Nuk e tek duhet shkuar. Dalim pak te restorantet e luksit për të kuptuar më shumë edhe si funksionon si skem për të gjitha ato që e kanë lexuar, e kanë dëgjuar përmes ekranit televizorit, por se kuptojnë. Pra, ku fitojnë të dy palët? Rikthemi edhe një herë se mendoj është edhe më në interes dhe konkretizohet si bisedë. Në qoftë se kemi një person, një politikan shqiptar dhe një person të showbizit shqiptar, të cilët bashkëpunojnë këtu për këtë qëllim. Si fiton secili nga këta? Po ja, për shembull, politikani ta zëm se ka marrë shembull 10 miliard lekë. Po. Vendos që një pjesë ta përdori duke hapur një restorant. Natyrisht se vëdot emrin e vet, vën emrin të një personaliteti showbizit. Dhe me faturat që krijohen, ai fut një pjesë të lekëve në sistem. Natyrisht do paguaj taksat, sepse restorantet janë të tentuara, dakord, do paguajmë taksat. 15% aty mbi fitimin, një pjesë mund të jetë të VSH-ja kështu me radhë, po mundet të humbasin 1/3 e shumës. Po dakord, në fund të fundit. Por legjitimo. Nuk është se e ke bërë me djersën e ballit, kur i thon. Dhe në këtë aspekt, pra parata më rikthehen, pra sa më shumë faturon, parata rikthehen në sistem dhe janë të pastra. Dhe natyrisht pastaj personazhi showbizit mundet që të t'i ketë në përgjegjësinë e vet, por mundet që edhe të nënshkruajë një kontratë në një noter që i ka detyrim një kompanie, po të di që mundet të ketë selin jashtë shtetit, ku ta di në San Marino, për shembull, këtu afër është një orë avion larg, dhe duhet t'ja rikthej. Noteri haron që ta denoncoj këtë gjë, atje ku duhet, dhe e lë kontratën e bërë dhe e denoncon në momentin e duhur, kur para duhet të rikthehen. Mateo, një pyetje të fundit. Në peizazhin e drejtësisë që ti po shikon tani, mendon se këta personazhe të showbizit duhet të kenë frikë nga drejtësia? Që janë inkriminuar, pa dashur përmendur emrat, duke pritur drejtësinë. Në këto 30 e kusur vite, nuk kanë pasur frikë, sepse... Po tani? Tani duhet parë. Fakti që po flitet për këto, për rastet të tila, do me thënë që diçka ka ndryshuar, me thënë të vërtetën, sepse për para nuk bëj fjallë. Asë që politikan, asë që si përmarës, asë që personaj të showbizit, të kishin frikë në këtë sens. Dhe me mesadimin e në këto dy vitet e fundit, janë bërë gjëra që 30 vite, do thënë, deri në 2 vite për para, asë kush nuk do kishte thënë që mundet të ndodhni ose të bëheshin. Gjithsesi, duhet të themi që është vetëm maja e icebergut, sepse e vërteta është që ne jetojmë në një sistem të tillë. Pra, i rënjosur me sa është liria ekonomike në Shqipëri, apo sa janë fushat e ekonomisë të kapura. A kemi ne atë liri që kemi në letër, në fakt, në realitet dhe në praktik? Pra, jeta ekonomike e vendit është mjaft e kushtëzuar dhe në këtë aspekt nga një anë gjithsesi disa shërbime ofrojnë, ca gjëra funksionojnë, por nga ana tjetër një pjesë e lirisë ekonomike nuk është realisht e pranishme, është e kushtëzuar nga pushtetet. Dhe në këtë aspekt dhe kufizuar, dhe në këtë aspekt dhe ekonomia është e kapur, po edhe nga krau tjetër, kapja nuk kupton krimin e një sistemi, jo të një fenomeni. Pra fenomeni është kur ndodh një herë në sistemi, është kur gjetet. Dhe shkatrimi dhe thyerja e segmenteve nuk është e thjeshtë. Nuk është e thjeshtë, po në basi kur krijohet kjo klima, bën që edhe këta personazhe apo persona të cilët kanë influencë në botën mediatike të tërhiqen dhe mbase mos bëjnë kompromise të këtij. Në vitet 90 në Itali pati një revolucion në mënyrë indirekte, pasi në vitin midis vitit 91 dhe 92 një klasë tërë politike u shua. Sepse disa prokuror të prokurës së Milanos, e quajtën Mani Pulite, duar të pastra,
Natyrisht filluan me disa hetime, të cilët në fakt fundosën një flas. Një partitë më të rëndësishme të pushtetit asaj kohe. Edhe një pjesë të opozitës asaj kohe. Tani, objektivisht nuk e dim nëse rezultatet qenë le të themi kështu të mira për disa aspekte, por me në 30 vite diferencë, sepse kanë kaluar 30 vite, nuk mund të themi që Italia ka bërë një hop cilësor drejt ndershmërisë. Pra, problemet që ka patur vendi, kanë qenë probleme kulturore të vendit, të futura në thellësi. Me të mirat dhe të këqijat që kanë italianët. Tani, duhet të kuptojmë nëse problematikat për cilët ne po flasim, i kemi kulturore, i kemi të futura ndjes për shprejen në gjak, apo janë vetëm të disa personave. Pra, e thënë ndryshe, korrupsioni është i pranuar dhe i ystur nga vetë shqiptarët, apo është pjesë e disa personave. Nëse ndodhe para, pra është pjesë e shqiptarëve, atëherë ne do kemi një ndryshim emrash, por një qëndrueshmëri të fenomenit dhe të sistemit. Nëse shoqëria shqiptare ndryshon, sepse unë besoj se në 30 vite kemi apo nuk kemi ndryshuar? Në 30 vite kemi ndryshuar për keq në raport. Okay. Në raport me ndershmërinë. Për keq kemi shpresë për ndryshuar për mirë. Por ka dhe një gjë tjetër. Po ka dhe një gjë tjetër. Kemi qenë të detyruar të ndryshojmë për keq. Është qartë. Pra nuk ka pasur alternativa të tjera. Pra, nëse arrin të kryen alternativa të një sillje ndryshe, pra që edhe nëse sillesh ndryshe mund të jesh i suksesshëm, mund të ja ndalësh mban, mund të jetosh ndershmërisht në këtë vend. Unë besoj se njerëzit e kanë më të thjeshtë të ta bëjnë. Por duhet parë nëse kjo gjë bëhet e mundur. E qartë. Mateo, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Gjithë bisedën për të kuptuar se çfarë po ndodh në këtë vend përsa i përket pastrimit të parave, do mbetemi te politika dhe më pas. Dhe do vrasim për mbledhjen e kryeministrit Rama me kabinetin e tij qeveritar në Shëngjin. Shkëputemi dhe rikthehemi pas.